Zonja dhe zotrin, përshëndetje, mirëseret tek emisioni pozitiv nga hëna në të premte në orën 8 deri në 10. Jemi këtu me Donaldin dhe me Qatipin dhe unë jam Juli. Do mbajmë shoqëri në 2 orët e radhës, nga ora 8 deri në orën 10. Nga hëna në të premte jemi këtu në emision. Sot është e mërkurë pak a shumë, po data 13 mars 2024, ora 8:00. 12 apo 13? Ha? 13 mars është 13 mars. Shtypim tani aq është. Të gënjejmë ne, të themi që s'është aq. Në gjëra tjera, shumë gjëra të bukura ka ndodhur sot, dje dhe gjithkohës tjetër, ladies and gentlemen, edhe jemi duke i festuar këto gjërat. Pa vashavash, do i themi të gjitha, duke filluar nga pjesa ime e preferuar për të filluar një emision, do thuash ti pse është tjetër e preferuar. Kështu është, çdoni tani. Që është moti 9 gradë jashtë për momentin kur erdhi që aty bibin deshi. Pra biteshi, nuk i shpëtoi duhet shi. 15 me 4 sot, 4 ditë e radhës do ketë diell, vetëm të dielën do bjerë shi, domethënë të dielën na duhet ne dalim brenda do bjerë shi, kështu që do dalim gjithë javën edhe rrim të dielën brenda. U pa puna, në Borsh do jetë 8 gradë, por ka shi sot, edhe ka ashtu ne tani shi, 14 me 6 gradë. Po vjen vera vashavash, ladies and gentlemen. E pas ka ndryruar jo me plus 20. 20 gradë diferencë. Bilishti 0 gradë, akoma 0 gradë. Dy bela e madhe në majtë. Ne, pak të në kapi 0, se për para ishi negative. Edhe në Bajram Curë është 3 gradë Celsius. Tani, në Edimburg është 11 gradë Celsius, po vetëm shi edhe vetëm erë, sepse këshu janë ata skocezët, kurse Londra është 12 gradë Celsius. Ira ma afër tani, 11. Ja, vetëm shi, shiko se lëviz shumë temperatura, vetëm asnjë cop diell, shikoj Londra. Shi, shi, shi. Si jetojnë njerëzit atje? Domethënë ti mund të marrësh 4000 euro në muaj në ato shtëpitë botanike. Po çdo, kur ti shikon as diell, apo thua gjithë ato drita që vënë janë si diell ato. Po. Led dielli. Tani pyet ato drita janë 24 orë apo janë 24 orë? Jo, se tani edhe pema nuk e do 24 orë klorofilin. Nuk e di. Vallahi asu se di, besoj se duhet jetë 12 orë ndezur, 12 fikur. Vap, thot njëri. Nuk e di, do i gjim. Vap, që i thonë, ladies and gentlemen. Po, si sot që thoni ju ka lindur shumë njerëz të famshëm, leku ngrën ujin për pjetë të tjo dritën. Po, nuk të bën diell të ri, ladies and gentlemen. Nuk të shëron dot traumat e tua në zemër dhe nuk të gjën dot dashurinë. Hajde, ti gjetur e ti shëruar, jo. Ato i kalon kështu, do me thonë, mjafton të kesh lek? Je stres free. Si, për trauma. Do të thënë njeriu është bosh brenda. Për trauma e mbushin ato lekët, po ha, 12 orë thot njeriu. Po, shikoj mirë mëngjes në këtë moment e thot jam duke ngrënë mëngjesin, thot bëft mirë, valla. Bravo. Mirë mëngjes thot një tjetër. Fiket një radhëm dizet dhëma tjetër, kështu që 24 orë ka drita atje. Po flisni ju, vetëm. Të mësojmë na botanika, sa kam porositur një libër për permakulturën. Unë thashë se quhet permakultur, po quhet permakultur. Permakultur. Janë 7 llojet e mënyrave të që mund të vësh pemët në një pjesë që të jenë harmoni me njëra tjetër. Jemi tani çfarë? Jo se do mjellën pemë sot, po kështu. Po ti afër. Në njerëz kanë lindur si sot, ladies and gentlemen, në 98 një djalë i ri, Jack Harlow, është reper, ka lindur ai që këndon atë What's Popping, po e ke parasysh në Louisville të Kentucky ka lindur. Ozuna, ka lindur jo Ozuni, Ozuna, është një këngëtar nga Puerto Rico, që ka luajë të gjitha të thënë atë këngën Odisea dhe kanë lindur në San Juan të Puerto Rico, si shkruaj qytetin. Në 92-shin tipi. Ky sa i vjet? 32 vjeç. Ju plak dhe ky. Tani në njerëz prap që ka lindur në 92 në Lucy Fry, që është aktore australiane, është dhe Kaya Scodelario, që është aktore që ka luajtur te Skins ose The Truth About Emmanuel. No, më duket se kjo ka luajtur edhe te Piratët e Karibeve. Ka luajtur edhe te Piratët e Karibeve, po s'ka qenë e mirë. S'ka qenë mirë. Talente. Dead Man Tell No Tales. Po. Edhe ka lindur në West Sussex të Anglisë. Oh. West Sussex. Është në periferi. Është në anë të Londrës, anë. Paska. Thot njëri në Alep apun se më len trafik se s'pash kokën majta, thot që të kthehesha. Kelim Vasil Sanda thot. Kalimera thot njëri, na se rotiso kati. Por valla nuk është një fjalë ajo, na se rotiso janë tre fjalë. Nesër, po dhe shpejt mamama ti. Mirë, më njes thot. Në Alep apun u thot nisim punë në 10 në vend që të fillojmë në 8:30. Duhet ta nisësh punën në 10 se në orën 8 duhet marrësh informacionin e duhur për të patur një ditë pozitive, sepse po nuk u karikove, kupton? Dhe telefonin do presësh 2 orë, po pastaj të marrësh një ditë. Don, çu është e vërtet. Edhe njerëz eksperiencë ke thot në mbjelljen e bimëve. Tani kur isha i vogël, fillon kush kopshtari. Ha. Mbjellja dyra një. Kur isha i vogël, kshu merresha çik me kopshtari, domethënë më kishin lënë mua ta vadisja.
Edhe edhe po, edhe dia një dy gjëra si si mbilleshin, sepse më kemi harruar tani që urrit të merrem me internet e vallallë që njëra tjetër. Kemi parasysh. Kemi harruar. Po kur isha e vogël dia ca gjëra, domthon. Merrja vesh, domethënë mbillnim domate, mbillnim kastraveca, hashash, spinaqe, gjëra të tilla, e kupton? Ne, aty. Gjëra që ndodhin ato, domethënë. Meshin kokën fasule, bëj bimë. Filloi pjesa më e mirë e ditës sot. Prit, jo, pjesa më e mirë e ditës, prit themi ditë linjën një herë. Po. Albania, ato gamuto thot, aty kanis kalimera. Na u sjaruam. Ato shkosh korën e veriut thot, po bravo 8000 euro valla. 8000 euro çfarë? Po. Pse sa herë flitet për mbjellje, më shkon mendja te hashashi, por për hashashin e kishim fjalën. Aty afër. Aty afër. Jo, ja se bëjmë çka, nuk po kur themi fjalën mbjellje, sepse është ideja e ka thënë ai Nini Bule, si e ka ai tipi që dolin meme, ai çmendina dublimit, që mund të mbjellësh 1 ton domate, dhe është një lloj sa një dhomë hashashe, kupton? Domethënë është vlera asaj gjës që jep. Po nëse ne jemi kundra të mbjellurit, jo, ne jemi kundra konsumimit. Jo, ne jemi kundra policisë. Kundra policisë. Ne jemi kundra aksionit kundra, po tani bim në fund fundit bim është, kështu që ndalojeni fare, shfarroseni, të shpëtojmë një herë mirë që mos na çani kokën me këtë. Kalimera, ketë fala. Është. Nga Jorgu a thot. Jasu Jorgo. Jasu Jorgo. Mirë, mirë. Mirë, jo e fëmiri, se kam qenë që ki matha të ere. Ke falonia, thot. Po, ja mora vesh të reja. Jorgo Halkias. Po mirë, dhe me mi e mërti. Ajde, miku. Pyota për Jorgon para një jave, pyota një shokit. Ore, qa bëm me këtë Jorgo? E smartuar, Jorgo. Jo, Jorgo, bënde jetën e fundit. Super. Emil Hirsch ka lindur si sot aktor amerikan në 85, ai që ka luajtur te Into the Wild, aktori kryesor, po keni parasysh, ai tipi me kamper që iku edhe i dogji lekët, i hoqi tëra lekët, zonte i dhënë civilizim, edhe vetë i hante presh andaj në Alaska dhe vdiq se ngatroi një presh me një presh tjetër edhe qenë ai helmusi. Po, është film shumë i bukur, ai. Pse ka Zwibler? Zwibel, si thon hodrës. Zwibel. Së ti. Zwibel, unter Pfaffenkofferstraße. Gjermanishme. Jo, po italisht, duket italisht kjo, da? Jo, ma jo, ti e shua bita... Ma kja ku ma telefonin e vjetër, thot, shiko tani, telefonin mi vërtet është kjo, që morën telefon që partë, kurse, mori Donaldi, kurse, telefonin që kam atët vjetërin është kjo që kemi dal tani, në TikTok, kurse kamerat janë një, dy atje, tre atje, një që del, që atje pi një, del Donaldi, po të shtypim butonat, edhe një që dalim që të tre, du edhe një e katër që të dal vetëm unë atje, faktë, mi vërtet, ose mund të bëjmë zoom asaj edhe të hapim në një kuadratë dytë. Që e provuam në montaj edhe s'na bëri vjet. Mamë të e provuam e atë jeshilen vjet. Edhe a bënde crash, që e hapëm në tet. Po. Kurse këtu mund të hapësh në tet, punë madhe. Gjdoj a bëjt, a bëjt zëc. E të a bëjt zëc, punë madhe. A po, se a bënd zëc, se përdoj kështë regji. Mirë mëngjes nga... nga Athina. Mirë mëngjes, Athina, përshëndetje, përshëndetje. Noblauch, thot. Knoblauch, i thonë Knoblauch, po. Se qa thashun? Zwibel, jo, Zwibel i thonë qepës. Po, po. Knoblauch i thonë, sepse Lauch i thon preshit. Edhe Knoblauch i thon hudrës. Edhe në anglisht është njëta, lik i thon preshit, edhe garlic i thon hudrës. Gjëra të arritura, mendoj edhe më njëherë, kupton, se do të mendoj njëri, jo vetëm të rrin telefon. Normale. Aktoria Yuka Nandri, japoneze, edhe voice actor, edhe aktore, edhe pop singer, edhe në të tëra i ka ashtu heroesh, e lindur 1984, është kjo tipi aktu. E shikoni, keni parë ndonjëherë? Mos më thoni e pam dje. Si fmi më duket. Mos më pam dje se. Ato zinjtare. Se pam dje. Jo, jo, është tjetër. Së është njëta. Jo. Është tjetër. Mark Zwibler është ai badmintoni që ka lindur në Bonn gjermanisht 1984 ai. Edhe kishte vajt në Bonn këtë tip i tha, "My name is Bonn." James. Do të shlam Bonn. Ah, do të shlam Bonn. Ja, po, ka lindur shumë të tjerë. Për shembull ai Pieter Casters, ai vrapisti. Po. Atë vërtet ka lindur plot gjithë ata njerëzën 84-ën këta vut. Kur them vut vut, tani në muzikanti amerikan Spanky G ka lindur në Pennsylvania në 79. Spanky G. Spanky. Po, nuk e di se çka kanë thënë, se ku qarkullojnë. Po ju të ishit reper, si do ja vini te emrin vetes? Reper. Juki Juki do ja vini. Little Sweet. Po. Çat tipi G. Ja, si Little Sweet. Po çat tipi? Little Sweet. Çat tipi. Q tip. Wow, yeah, yeah. Mirë, mirë, the cute tip, ladies and gentlemen. Cute tip, kryshe veshje. Because I'm tip, e kupton? Po, po, tip. Ja, tjetër pa vetë. Qa tip. Po, në anglisht i thojnë kryshe veshje. Cute tip i dhe? PUBG, thosh, pra. PUBG. I vin Donald, ladies and gentlemen. Wow. Edgar Davids. Edgar Davids, është ai me syze? Edgar Davids, pa.
Aici, më syse, është holandez, ka luetur me Ajaxin dhe me Milanin, mm-hmm. në ka lindur, në Paramaribo, në Suriname ka lindur. Edhe me Interin. Që nga Amerikanu Latina, i do me thënë. Si, si, da, da që Suriname është Dace. Holandez. Max Uja, thot. Miro, miro. Në njerës të tjerë që ka lindur, ladies and gentlemen, ka gjitha ta njerës, Bobby Jackson ka lindur, NBA guard, do me thënë mbrojtë si whatever. Ralf Kleinman ish futbolist me Kolonj, ka lindur Kolonj, ka lindur si sot dy si Kolonja. Kolonj Gjermanisë, Köln. Në Köln, pastaj ka lindur Kolonj. Po në Kolonj një njerëz ka lindur tham. Kur thashë se apo që Leskovik. Dhe po thoshim që Leskovik ka lindur një njerëz vitin. Po, një bebe. Kolonja është. Kolonja e përse. Po, çështë. Me stadion. Po. Suzana Mlki është një finlandeze, çeliste dhe konduktore, domethënë ata që bëjnë kështu si quhen ata dirigent. Ja, është kjo tipja këtu. Ato me shkop kiks. Shi si duken finlandezët, sa serios duken, sa kështu duken, e kupton? Ja, edhe këtë dia e pam. Jo. E pam, e pam. Me janë si Angela Merkel këtë se pam. Pse kemi bërë një këtë emision, thua? Jo, jo, jo. Pa jo se sot lindi, jo se dje, kështu që si e pas. Po jo, po këta se din që nere kemi gjeruar njëra dhe përjapim. Gjerojmë në darkë dhe jemi në mjes, pra. Nuk mund të themi tani për shumull 8:14:25 sekonda, po do thosh të pastaj si u lexojm komentet. Apo me AI. AI. Tjetër ice hockey i njohur që ka marrë olimpikët në 1988 ka lidhur në Oulu të Finlandës, Satu Huotari. Kta janë Andres Escobar. Mos që Andres Escobar ai që e vran që bëri golin i bëri autogolin atëherë në apo s'është ai? Escobari që ai që vriste. Escobari ishte ai që Po, ja, e kanë vrarë në dy korrekt në 1990. Ky është, e mirë mirë qa memorie që kam. Tani, Andres Escobar është një futbolist. Po, ishte i kolumbist. I cili që na Kolumbia. Po, i cili ishte i që se qa bëri një gafë të paparë që shduku të rekipin. Tani, ky kolumbezi po luanin me Amerikën në 1994. Po. Edhe që futbolist ky. Edhe u hodhë që të bënde mbrojtjen atje. Edhe bëm një të fut një topit që kësi përdashe. Bëm një të qëluar. Fitoi Amerika 1-0, shëbaja. Edhe fitoi në fund të ndeshjes 2-1. Në të vajti 1-0, në 2-1. Edhe kur u kthye në Kolumbi, në vend të vetë të miqtë të ti në Las Vegas, Nevadas. Edhe në dark të një korriku të 1994. Pas dit pas eliminimit të Kolumbis nga botrori, vajte në një lokal të El Poblado në Medellin, ati ku janë vëndet rezikshme. Edhe vajten për të pirë diçka. Edhe një të vajtur, vajten edhe të El Indio Night Club. Ore vla, lejde taj. Anyway vla, ku vajt, biri shkurt vla. Brit, brit. Jo po vajtë në kështë. Shok të ti ikë në tot. Edhe në tretë më njëzit, po po e thot tëra. Po e pra se më zori njësi si hapë. Po e storytelling, ha. Një më liquor store, thot, prit. Edhe në tretë më njëzit ishte i vetëm të parkimi i El Indio në makinë ti. Kur tre burra vajten, edhe filluan zieshin me të. Dy burra nxorën pistoletën. Edhe e gjuajtën 6 herë me një 0.38 pistolet. Po edhe ai që vrau bërtiti gol, thoshte pas çdo gjuajtje që bënte. Një për çdo herë që e tha ai tipi amerikan i gol, e kupton, pasi u bë. Pastaj ikën me një Toyota pickup, edhe lan Escobarin që nga gjak derdja vdiq. E çuan në hospital, dhe për 45 minuta vdiq më mbrapa. Ky është Andres Escobar, ladies and gentlemen. Mësojeni këto gjëra sepse Medellini është vendi rrezikshëm, mos ikni kolombikot, mos tuhaj kur zdini, tua them unë nuk u them ikni se do thoni më tha Juli, mos ikni. Për mua unë njëri një vajti para 2 vjetësh, psoj gjë. Po, nejse. Mendje keni, e kupton? Rregulloni nga mikrofonat se të bën zhurmë Juli. Po, mos e lëvizni vlla, mos e prekni. Le, mos e prek. Mos e prek. Don't touch it. Don't touch it. Mos e prek, vlla. Anonymous, si vjen këtu në ore, nëse na shikon në YouTube për shembull apo në televizor, në YouTube, na shkruajte YouTube-i se kemi Donaldin këtu që shikon pas një. Aria ekonomi ka një javë që rrinë në Medellin thot. E kanë marr peng. E kanë marr peng të ziun. Yp. Do ketë qitur në ndeshje Arianit. E kjo e kishte i ziu i shkreti, e kishte Andres Escobar, ka lindur në 67-ën si sot. Edhe në njerës të tjerë, shkrimtari i Ukrajinas, Yuri Andrukovic, Yuri Andrukovic, ishi edhe një audio inxhinier amerikan, ishi Stuart Sullivan, e kanë shkruar në gjazhjetë, Adam Clayton, ai që ka luajtur bashkë te U2. Ke parasysh U2, ata që kanë I follow you gypsy babe. Apo s'është ai? U2 janë ata që around the world. U2 mos. Ai U2. Band, U2. Ata që
Tu. Shumë të mira, po. Tu ju. Tu ju. Po. Edhe në kështu, ky është basisti i YouTube, U2-shit, po. E kupton? U2-shit. Po. Po. Rick Lazio, politikan amerikan, ka lidhur 58-ën si sot. Jamie Dimon ka lidhur është ky CEO-ja i JP Morgan Chase, që është një nga bankat më të mëdha botërore dhe kështu për për siguracionet. Nice, botërore, ka lindur 56-ën, 1956-ën në New York. Duket ky që është në ata lizardët, që thonë aty, në ata hardhucat. Fred Berry, afrikan-amerikan aktor, ka lindur në 51. Shi William Macy, aktor të Homicide apo Water Engine. Ky ka bë CSI Miami. Ah, bravo, ky tipi është. Nga se majmen nga intraja. Qdo për tu që thoshte, thoshte për shembull viktima shtorë. Yeah! Filo intraja fuqishë fare. Si që koni të gjera të ditë me ju e më Allah. CSI Miami është serial. CSI Miami është si Stop It, po... Është serial. Te gishtin te atje ku i kish futur plumbi. Po pare klamat. Nga që nga eftot. Po, episodin më të bukur që kishin dhe nata është kur u vra Justin Bieberi. Ajo, i shpërtheu, është i kushmëria në maksimum. Se si u vra Justin Bieberi. Kishin marrë si aktor Justin Bieber. Si kriminel edhe që. Edhe e vran. Po. Edhe të zuan njerëzit, vdik thënë, për të vëndimisht, do të të në atë tipi. Justin Bieberi cili ka lindur në 1 mars, ladies and gentlemen. E dim sa gjeranes, jemi do si do. Pa. Edhe që kishte një urrejtje të papar nga njerëzit, sepse këndon të këngë të thjeshta, Kalamajsh, sepse e Kalamajsh janë fundit. Edhe për shitjen e tepërt, për shtymin e tepërt nga agjencit edhe nga këto. S'na ke treguar, thot njëri, qatë shkroj Arjan Konomi të libri kur dhe autografinë. Kushe ma më tepër? Librin ati e kam, Mica Rache. Mica Rache. Këto vëmë librin, u kishte gabime ortografike. I dha një mbi e koke. E bra me zëmër, ja thash njëherë e bra me zëmër. Bo, dhe një vëtë duash në fjallë të mirë, Allah, ti dhe të tërë, tha. Na fol pak për... Gjergj Lutzen. Qështaj? Kudion? Nuk e di, se njohë. O Donald, andej është këshu, thot, që atipi se shef... Andaj është këshu që atipi, thot, se shef shu gjërësh. Shikon e këto gjëra ka dhe humorin, ndryshe... William... Digitalist. William Casey, që drejtori CIA-t, kur u bë skandali i kundra Iranit, ke parasysh ti që iranianët gjoja ura rrëzimi njërën tjetër, po doli që amerikanët e hodhën edhe këta i kryojnë terroristët në fund, ky që drejtori William J. Casey. Jo e kemi parasysh, pak a shumë e dim, do më thënë që zdorë mujë në botë e bën Amerika. Jo, po këta e hoqen edhe këta i kryojnë vetë. Ku e ke bërë patentën, thot? Nuk e di ku e kam bërë. Po e di se ku dhe bëjmë teren, edhe dhe bëjmë tek autoshkolla Joni Alb. Ati dhe bëjmë si studio dhe bëjmë. Do dalëm shpejt. Unë do ta marrë cënë në këtë rrasë, se bënë. Mund marrësh, diqa mësova, mund marrësh dënë njëherë e mirë. Po e marrë. Si mund ta marrësh dënë? Po shumë bukur. Si mund ta marrësh, me provim. Jo, e kam fjallin, unë e di që është me shkallë. Është aja, motocikleta, bëja, makina. Jo, po unë ja mora bëm pa marran. Edhe unë bëm pa marran. Po du së djosh. Ha, fol po deshe. Po se di olla. Dani me dën i jep autobuzit. Me dën i jep autobuzit, se ja është rimor kjo. D-ja është autobuzi edhe C-ja është rrugonat e mëdhenj me 12 veta këto. Tani, unë duat marr atë autobuzit e dini ju pse duat ta marr. Ça thua? Të marrësh ti autobuzit. Në që se ka trafik Tirana, po e mërë ti ta autobuzit e hipe në autobuz, ju bë super trafiku pas nesër kalon. Puno dhe me autobuzat e linjës, po të marrë sot? Ja, maksimum me bet fjallë... Jo, dëja, jo të ja. Po jo me autobuzat e linjës dhe... Se që kanë? Punon? Punon? Po jo të tash, se se kam... Punon më se dëja është. Dëja është, po që atoni? Ja, na, urdro, ja se kam unë, portofol me vete. Wait a minute. Dën e merë, me dën i jep autobuzit dhe mund vesh të punosh në Luksemburg 12.000 euro në muaj. 12.000 euro në muaj, shofer autobuzi. Po Jul, maksimumi mund dëja është, nuk është për autobuza si këta të linjës. Jo, jo, si ata është, sepse s'ka tjetër atje. Nuk ka F atje. Po e mërë. Ata janë, ja. Ja ku thot, tu dëja autobuz të. Tani, në qofë se ti do autobuz me rimor, kjo si këta fizarmonikët. Se, mështë më trego patentu në orë. Kërgoni ma dhe arra se që... Ja, kështë Donaldi, ladies and gentlemen. Kur e kapën kufi. Kur se që atipi është kjoj. Këtë ishë krejtë. Ku di ku e mëra kushe mama? Unë për vete po e markam do të dënë, do të amartë dënë direkt njëre mirë. E do vete filloj punë shofer me... Me 7.000 euro. Me këshu ma 12.000 euro në Luksemburg. Shofer autobuzi 12.000 euro, se atje punon nga hëna në shtun. Apo të përëmte.
prëmta se ti janë njerëz. Kena me prëmta i thon 20 ditë në javë me 12000 euro, sa i bie? I bie 240 euro dita. Me 240 euro dita e vë telefonin këtu un, dalën në TikTok, edhe në YouTube, në, më vini një tre kamera e marr Donaldin e sjell me gjithë. Me gjithë shoqërinë do vin të rrinë një muaj atje në Luksemburg, në Luksemburg po tham. Më vë një tre kamera atje, e vëm Donaldin të ulet këtu djatha, se vëm çati pin mes, un timon atje. Marrim dhe 12000 euro në muaj, bëjmë dhe emisionin e mëngjesit atje me televizion, me regjime të tëra. Ha me pim. Po. Dalim dhe me fitim në fund. Interesante. Ej, imagjinata bësh emisionin nga. Në fakt e bënda ai Aldo që ishte filluar. Aldo ka filluar me me kamion çin. Po, para se ta fillonte Aldo një 3 muaj përpara, lexova un për një emision të çuditshëm që bënin në Filipine, që bënin një njëjtën gjë, që bënin në autobus që lëvizin. Që i den e ka vjedhur, e kanë marrë, e kanë huazuar se s'ka i det vjedhur. Kush ti sa pagon për atë kamion çinon? Po një elektricist sa paguhet andej. Dikë siguracion ishtë me miliona euro, do me thëmë që po vdikë nga korenti atje ju, betë familia milionere. Po e gjënë të vdesis nga korenti, do pra, të vdesis me fatjetër nga korenti. Po, po. Got merën lekta të tjere, thot Vinan ashtu. Jo, s'është e vërtet, se cili ka bukurin e ti dhe mënyrën e ti të të bëjt gjerat. Tani ka audiencë për këta, ka për të tjere, ka për të gjithë audiencë. Gjë normalare. No, normalare. Normale po lexova Kostandara, këtu Lambros Kostandara ka lindur. Aktor grek që ka luajtur te Blofazis apo tek Princi i Egjiptit apo tek Kuduana Frodos etj. Tjerë ka lindur në Athinë. Dhe vdiq 85-në. Ja. Se ka dek? Sa yri greku? Ka lindur 1113. Jo, greku yri në 82-shin. Well, 3 vjet kishte. 81-shin, 81-shin. Po ajo 4 vjet se kish bërë me shëndet akoma. Po. Sa i kishtu dorë kemë? Si shte një loj Europa si tani, si s'kishte asë euro në asë loj, ishte thjesht një organizatë si qështajo Afrikania. Po pra. Nuk ishte aqe fort si tani. Po vetë asë i kue katë fortin amon. Kurse Spanja me Portugalin ka njërë 1986. Portugalia e mori nga Spanja. Po e katë fortin kur një shqiptar që merë një ekspulsa zemë nga Gjermania, që nuk supozohet do... Po që qëfë se të zëkorendi, do të një mi euro sa herë të zëkorendi, që supozohet që aji, që se mërë ekspulsin, nuk duhet të ujë për aqë kohë sa e ka ekspulsin, kalon nga Italia dhe vete prap Gjermani. Kush? Një shqiptar, normal. Po, ti eshtë bëndi rinovin pasaporte. Po së duhet të hyshtë në Itali fare. Ja që u fut ka. U fut që u fut. Që është kjo bashkime europian në këtë loj forme, kjo shtë ngeni. Ideja është edhe, shiko, ideja është për shumë që Anglis i duen 2 milion kamarier, Lars Banjash, Hashash Gjinjër në tjetër, bla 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 bla. Në qofë sa ta hapin kufit, vinë 100 milion. Qofë sa ta nuk i hapin, prap 2 milion do vinë, se do kalojnë nga, pa, nga jo. Shumë e fix. Që janë fix e fix. Në momenti që vinë më shumë, vinë 2 milion e 100 mija, ta nxjerin policinë, atje dhe thonë, shiko se është bërë e vështirë të kalosh sot plako nga ato gjërat, nga darkirë. Po, apo... pas 2 muaj që shikojnë ata që është ullë ritmi, kamar 1 milion e 900, ata se kanë kapur ca, e hapin prap. Po pra. Pa e kanë ati edhe Amerika një lojsh me kufirin e Meksikës e këto. U duhen njerës, va. Nuk ose su duhen. U duhen njerës të nivellit fundit piramides në gjdo vënd. Tani do na vën e tia zvizën, thot. Shto na bëj? E tia? Që është kërë e tia zviza? E pra, është ajo viza që duhen na vën ne, futemi në Europë. Do në që kur dhemi duhet të aplikojme dhe ca bëda. A, ta, ajo ka qenë mu? Po ku ka qenë, s'kam aplikojnë në qenë? Në duke të kërë. Po më duket se po ka rënë fuqi. Ande bëllë që na na jetën ne sikur jemi. Mund të thotë se për vizë kanadese dhe amerikane, po edhe në Europë. Na qellojnë atje ku na dhëm te viza. Domethënë imagjino tjetri paguan 20000 euro që të martohet me rumune, që ti jeti barabart me europianët. Ndërkohë europianët me 20000 euro bëjnë diçka tjetër që t'jen më ndryshe, duan të jenë një lloj me të tjerët. Domethënë anglezi ikën nga Europa, ne përpiqemi të futemi në Europë. Imagjino ku jemi. Ne paguajmë miliona euro, 20 milionë shtëpi këtu. 20 milionë shtëpi këtu. Ai do të synojë. 5 milionë shtëpi janë në Korç, në fshat të Korçës. 5 milionë lekë të vjetra. 5000 euro do me thëmë për ju që na shikoni nga Kosova. Ndërkohë që unë jam duke me nduar të iki fare, të zduke nga Tirana. Po merë patentën njerë. Që e doa la? Luksemburg 12000 euro. Bilisht apo Korçë do me ju në punë. Bilisht 12000 euro. Ishi i parë. 120 milek po. Do iki atje la, shpinë e kam, gjitha i kam, po mos kem shpi fare. Do e të të marrë pak të 10000 apo 20000 euro shpi. Nuk do e të të marrë 500000 euro shpi, një plus njëshe. Apo garsonere, si që kanë shpën këtu. 1.300.000 euro i bje, thot. Të vjetra i bje 1.250 euro. 1.250 euro. Po bre. E këtë drejtë se s'naj ku qëshky. Edhe, si që po këthosha, 12.000 euro i e petë atje, edhe ju mund të bëni atë patentën në Shqipëri, dë, edhe të veni në Luksemburg. Po duhet kesh 3 vjetë patentën bë, me sa di unë. Me sa di unë, se ka ndryshua ligjit tani, se më përpale që bë, pastaj C, duhet ta marrësh 10 vjetë, pastaj mund të bësh dënë.
Po me sa dhe ju mund bësh që tani dën. Një herë mirë, bam. Okej, domethënë është. Po kush e për të vrarë një njerëj, jep urrësh tani. Imagjino mua në autobus. Më imagjino do të mua në autobus? Unë të imagjinoj, po. Një minutë. Jo të rri, domethënë ti. Supozohet sa ajo ka qenë rregulli që bëhet bën, bëhet cën në të njëjtat kushte që do jepje teori praktik. Dhe kush shkohet atë ja jepje vetëm praktik. Jo, tani është dhe teori. Është dhe teori dhe praktik për dënë. Po, normal, dënë. Sepse teorin... Po, dëja ishte vetëm praktik, sepse teoria e A-së B-së... E njëjta është. Është e njëjta. Edhe teoria C-D-së është e njëjta. Se dhe motori dhe ajo një libër është. Jo, po pandaj po pyes. A është e detyrueshme teoria? Po, totalisht, sepse ti se ke bërë C-n. Se duhet një teori, se ti librin që ke marrë... Kam bërë bënë. Jo, është A-B, është teori tjetër, A-B-ja. Jo, s'ka lidhje. A bëja vetura është olla, një lojsh vetura me të aja dhe bëja është e njëta teori, do më thënë dhe për motorin. Po bërë teorin e as, për bën nuk bën më, nuk bën më teori, vetëm praktik se ke bërë të aja teorin. Që po thua, po? Po, që pëse more vetëm patentën e as. O Jull, anë teori është e njëta për makinat, më vla. Jo, cëja dhe dëja kanë teori tjetër. Që nga teoria tjetër, më vla. Po tani është teori e re, kjo. Nga që makina është me madhe. Po, po nuk mësojnë ato gjëra, mësojnë gjëra tjera. Që mësojnë, më vla? Nuk e di, mësojnë gjëra tjera. Dolën gjëtë. Çfarë themi? Dolën gjëtë ja se mua. Do të marrëm telefon. Ure ndryshe është praktika. Mbase është praktika ndryshe. E bëjmë intervistën. Merë. Është një gjë më e gjatë, makinë më e gjatë, makinë më e gjatë. Do të marrëm në telefon. Jo, por se s'ka shans. Ç'është kjo telefon? Merë. Ja ku është ajo? Do të marrëm telefon ajo. Se ja kam numrin këtu tani direkt e marrëm telefon. Rregullat e qarkullimit janë të njëjta më plak. Nuk mëson rregullat e qarkullimit. Po çfarë mëson te teoria më valla? Rregullat e qarkullimit, tabelat mëson. Mi. Çfarë mësosh tjetër në teori? Nëre, u dorëzohem, ke drejt. Ke drejt. Po merr, po merr. Ke drejt sepse po i misinformojmë njerëzit që s'ke drejt. Po pra se më bën, nuk më bën sens logjik që ti je ndryshe nga B-jat e C-ja. Qëndron seksi sensi logjik. Jo seksi logjik. Seksi logjik. Ne jetojmë në Shqipëri këto sensi logjik. Këto 120.000 lekë në muaj atë 12. Ure në rregull, mund të jetë ndryshe vetëm tonazhi makinës. Duhet marr patentën pas mamës. S'mama është me meritokraci. Po ashtu duhet ta marrësh që të vesh Shqipëria ti japësh njëri, jo t'ia futësh tyllës kot. Dash më vran, më dhe sot mirë. Tani. Po kadri roshi. Merre, siç e ke. Bravo, roshi. Mirë, hajde plakat. Kur do me mi korrent e veriut. Tani, patentën më mirë merre në Itali, ta mësosh avash avash njërin tjetrën, po siç të thash, qofse do dhe këtu, thjesht mos u jep tundimit të japësh 150 njërin tjetrën, edhe jo thoj. Nga lan teori prap bëje, ulu bëje 2 herë, domethënë qofse në Itali bën 2000 euro 1500 sa bën patenta dhe këtu bën 400 azë. Bëje 2 herë me 400 800, filloje prap. Kupton, ik një herë në teori 15 ditë çështë, ik dhe 15 ditë tjera, sa ta mësosh përmend çta di 100%. Jo se vlen ai shumë në rrugë, se vjen ta bën tjetri bam, edhe po ti je ti po. Tjetri mua beta, klasi për ato gjëra ne. Un kam ngelur 7 herë në teori. 7 herë? Mhm. Unë mora me të parën 39 të 40. Jam djalë, jam djalë që lexoj. Në fundit çfarë mora ka qenë kështu ishte një ditë para se të digjesh teoria. Edhe ula kam lexuar tër natën. Kullova syt atje. Një herë jetë. Vajta, e mora me katër gabime. Ndërsa praktikë, tër ata që kisha të njohur që vinin e morën para me. E mora që me të parë? Bam bum çik fal çik ande. Kur rinte puna në praktikë, mund ta kemi marrë me herën e 5, me herën e 4. Ah, okay. Pastaj e thash të marrë me të parë. Kemi futa parking. Ishin tërë me lekun, isha i vetëmi pa legat. Ishin paguar lek të merë në praktikë, vetëm unë jo. Unë më thash dhe dje, të vetëmit njerë që me vërtet dhe marë patentë në pa lek, janë këto dy vajzat studios. Të vetëmit në Shqipëri që dhe marë i vërtet pa lek patentën. Po, thot njëri këtu e pe i lirë metën, sa fort së tërvit është e djenë palestër, ku ta sholla, zvemi të e njëta palestër, u zvete fare palestër. E lamë, bëbëm një for pauzë. Njëri pa patent avionin, po, po të shiko sketch me fjuken, është e vërtet. Është e vërteta. Tregoj kolegut, s'është e njëjta gjë nga s'është kastraveca apo njerëz thot. Po, është ajo, sepse ke edhe njerëz atje, kupton? Është si punë aeroplani, ju thua, hipni majta, sipni djathtas, mos tiki makina kështu shtrëmur, siç i kanë makina ime kur hipim ne të katërt, e di? O Jul, shoku im provim e kanë rrëzuar thot vetëm se një plak është friksuar nga viza e bardha. Po. E u friksua, ai nuk kaloi plaku, edhe opa kaloi këtu në vizat e bardha, hep, e futën brenda. Pandaloj. Një shokun tim. Se kaluan për 500 metra rrugë. E hipën makinë, po me gol 2, imagjino. E gol 2 si duhet ta shtim 50 at marr 0. Jepi thoshte, ai makinë, ai jep te makinës, imagjino, ha? Çe fëmijë i ka dhën kamionit. Në për rrugë të rrezikshme, jepi makinës, jep ta e sikta. Ora jepi, siko vllai. Ora jepi makinës, po sa shpunën e 80 kilometrash ngela. Ta shpinda me gol 2 ai 800 metra, 500 metra për ta shpinda në 80. Njërë të marr 0. Çika çikshu. Vetëm se zda lek. Kush do fitoj 22 mars sot? Ç'është 22 mars?
Mirëmëngjes Juli, thot, ku mund gjeja ato biletat e avionave, si mund të kontaktoj se jam interesuar për 5 veta? Do shkruash një mesazh tek numri 069 ku diu, tek një numër. Tek një numër. Nuk e kam të regjistruar numrat, nga që ndryshova telefon, edhe u bëra me telefon të ri, edhe okay, kam. Okej, shkruaj te 250320. Jo, për biletat. Po pra. Edhe shkruaj atje do ta lëvojmë ne pastaj. Ose shkruaj në Instagram tek @10euro.travel. E ndihmojnë ata. Po jenë Tiran, vetë i merë biletat direkt atje. Kurse po si jenë Tiran, vetë i merë të zyra dhume. Po si jenë Tiran, ku ju? I dërgon me banket, i dërgon me fotokopje, me PDF. Se si funksionon diçka atil. Nuk e di mirë, atje i merë. Te 10 euro pik travel, i merë qa biletat duash ti. Është bërë quni me telefon angli. Ore, rëni orti. Quna është angli. Po prej Prishtinës, ka bileta me 10 euro. Ja s'pati me 10, do ketë me 15. Ja s'ka me 15, ka me 20. Ani ti do fix me 10. Ka autobuza me 15 që të qënë direkt kushtim. Ka autobuza, po. Me 10, vajtja 10 artja, po të marrë që ashtu. Kishtë e lindur thamë Charles Grey, që është kryeministri dyti i Anglis, në 1830, ka lindë 1764. Juan Rodriguez Cabrillo, ka lindë 1409, portugezo-spanjol, që vajti në Amerikën në qëndrore, edhe kjus buloj Kalifornin. Juan Rodriguez Cabrillo. El Cabrillo i thonë, sepse ishte si vi, kështu. Si cjap, se Cabrillo i thon kabra, i thon dhis, kështu që Cabrillo duhet i thon cjapit pak shumë. Edhe ose ka lind tot në Montalegre ose Palma de Rio. Palma de Rio. Teria Castillos, nuk e din kur ka lindur, ku ka lindur, po din që ka lindur fix në 13 mars. Po se do thoje vetëm Rio. 499, si e din, nuk e di. Valla. E ke bler telefon me timon anglez sot njëri ore ju. Për fa që zë nga smojnë për telefonit, nuk besove. Po që ati pi thot pëse nuk qeshtë sot. Se si ka thënë mirë minjes njëra. Ndaj. Që ati pi di pëse nuk qeshtë sot. Sepse nuk kemi vajtur der tani. Te dita e që ati pi. Po atë thuj pra, e shqyër. Preferuar, ladies and gentlemen. Jemi te dita e për të momenti preferuar i që ati pi. Yes, of course. Jemi te ditët internacionale. Apo dhe nacionale. Internacionale, mire e kisha. Nuk është bërë gabim. Internacionale apo nacionale? Internacionale di Milano. Dita nacionale. Në Angli, do internacionale është për shumë shtete. Po, nacionale është për një. Dita nacionale në Angli sot është National No Smoking Day. Sot nuk pinë cigare. Unë kam lënë cigaren, kështu që jam okay për vete. Sot në UK nuk pinë cigare, ladies and gentlemen, ka filluar që në 1934. Po. Është dita, është një libër shumë i bukur si të lësh cigaren. Po. Pa humbur pesh. Edhe jo, është një libër shumë i bukur, se nuk të mëson vetëm për cigare, po të mëson për çdo lloj varësie, për çir këtu. Internetin, që thamë dje. Përshirë këtu internet. Përshirë këtu shumë gjerat të tjera. Edhe sot është dita nacionale e të mos pirit të cigare. Nice, sot është dita nacionale, data 13 mars, dita nacionale e Kenit. Ah, ishe jo... Keni është ai burri Barbit. Pa. Që dini sot është, si sot ka lindur Kenin. O tha se kishe emrin Ken, vetëm kaq. E? Jo tha se nga emri, Ken. Po, si sot i ka ndjerur në 1961-in. Edhe është burri Barbit, edhe e kanë sot, po këta të gënë morën në Oscar, nuk e din, po morën në Oscar. A i kështë ma shtatë qmime? Pa. Film Zop Zop. Oppenheimer. Close Heimeri. Sot është dita Smart and Sexy Day. Oh. Për njerës janë të bukur, sexy. Edhe të zhuar. Edhe të zhuar. Smart. Pa të që si ka të dyja nuk është dita. Pa të që si ka të dyja si e bërë. Zakonisht njerës kanë o njërë në tjetërën, po kur i kanë të dyja. Kur i kanë të dyja sot është dita juaj 13 marsi. Mashallah, mos e marqë. Po për të gjithve që janë sexy edhe smart. Në këtë të mërkur. E mërkur sot, e mërkur sot. Data 13 mars, ladies and gentlemen. Pa le të jetë edhe sweet. Edhe sweet. Të jetë sësë. Që vërë. Edhe disë keqisht. Sot është dita nacionale e samaritanëve të mirë, që janë ata njerëzit që bëjnë gjëra të mira. Altruizëm, po? Po, është dita nacionale e si u thonë këtyre që vënë njerëzit që po birzili që jo për gjëra. Xhevajire. Xhevajire. E Xhevajires. O Xhevajire edhe me emër. Xhevajire, dita nacionale e Xhevajireve, ladies and gentlemen, është dita nacionale e të hapurit një çadër brenda në shtëpi. Jo, është ters. Po sot mund ta hapësh, është dita nacionale. Po sa do ditë nacionale është tesela. Se është ters, po tani s'është baklava. Dhe bësh seks para martesës, është, po pas martesës nuk është, kështu që sot është dita e të hapurit çadrën brenda në shtëpi. Po. Dita nacionale e tortës me arko kosi. Oh, nice. Po, nice. Dita nacionale e tortës me jewelry, thotë njëri. Po, ashtu. E keni zier vezët për nesër, i kemi vizatuar vezët.
Do të nxjerrim TikTok në Instagram ku diku do të nxjerrim. Kemi bër vezë për. Po, bam ta vezë të bukura, kam marrë një mostë rumë ato vezët, le mos e bëj. Pasi ska tru. Fillojnë të thojnë vezët, nesër do thojnë vezët. Jo, po është për ata që kur mora këtë telefonin ç'nuk kanë bërë. Fiks për ditë verë është. Tamam. Po nesër është ditë verë. Po, nesër me çat tipi nga i vezë para se të nisemi. Po. Kaq. Do të provojmë kush e ka vezët më fort. Drejt, çfarë thani ore? Na fal për samuraj, tot njëri që ka foto një kështu samuraj. Ja, ka një panter, më thua. Po. Nesër a do bëni emision, thot. Nesër do bëjmë emision sepse nesër jemi me xhirime nesër. Po. Do ikim me xhirime. Do ikim do marr malin me xhirimen, e? A bëjmë emisionin rrugës? E bëjmë live. E bëjmë live. E bëjmë live të. Të po thosh edhe mediat sociale, hajta bëjmë live. Po live e kujtuar shumë më për ta bërë live në atë formë siç e do ti. Jo, në formën që ne e dërgojmë sinjalin këtu. Po pra, ju too much me chat i shumë vonë. Pse? Sepse ndat mendi un po kontrolloj as një mënyrë si ta bëja dhe të gjeta dot në një mënyrë shumë të shpejtë. Me telefon. Po sa jo, me telefon. Edhe kemi chat tipin këtu që na nxjerr në televizor. Si me telefon. Me telefon. Përshëndetje Mirsert, ne kemi lidhje me chat tipin këtu. Chat tipi e fut në transmetim në YouTube, në Instagram, TikTok, Facebook. Tëra? Nuk e bëjmë dot. Pse? Sepse s'kemi organizimin. E, hu tani. Pse na mungon organizimin? Okej. Jemi çik lëp, çik varr. Do kemi normale. Po premte do kemi. Si mos të shpërndajmë pozitivitet në 4 ditë rresht. Sot është dita java, nga data 10 deri në 16, java e glaukomës. Do të thashë guacamoles. Guacamoles. Glaukomën ti avre. Është ajo ajo për syt. Ik nuk i duam ato, nejse. Për syt? Edhe është dita nacionale, data 13 e Irmaf. Irmaf janë ato kufjet që janë kështu që i vëti për shumë ose kur bën ski ose kur ose qitje do të dëgjosh edhe këto. Kështu që mund të them shpejt se kemi tema të bukura për të që ka java e brain awareness, ndërgjegjësimit të trurit. Po. Ku ndërgjegjësohet truri? Ku më këta që kanë parë vërtet? Është java universale e grave, jo ndërkombëtare, universale. Universale. Po. Është rehabilitimi të pneumoneve, të pulmoneve. Është vazhdon të jetë Ramadan nga data 10 Ramazan. Nga data 10. Selam aleikum për gjithë shoqërinë muslimane. Për gjithë personat. Domethënë mirëmëngjes. Do të në vetë emisionin të thonë mirëmëngjes. Po, këtë selam aleikum ata kanë. Ata janë përshëndetje. Përshëndetje. Është muaj i marsit si lexuam muajt. Nëse do i lexojmë një herë tjetër muajt, unë them të shkojmë për një break të shkurtër, edhe kthehemi. Jemi bërë addicted tot, sigurisht që do bëni premte se jemi bërë se jemi bërë addicted tot, po ç'është e vërteta dhe pozitiviteti, domethënë dopamina është adiktive. Ese e toni. Që mos adiktoheni çtu në diell nuk do bëjmë emision. Edhe sot është dita thotë baballarëve që nuk janë baba fare. E ajo është gati ditë për ditë, le mos e pyet. Po seriale shikon thot. Sa dush, sa dush. I kam lënë. Si kilo më? I kam lënë, unë nuk shikoj seriale. Pse më? Nuk shikoj më, i kam lënë, nuk dua ta shpenzoj jetën time para. Okej. Asa, i shikoj një herë më ca. Okej, në rregull. Ikim tani. Ikim. Bëjmë një push. Shkojmë për një break 3 minuta dhe kthehemi.